Nga i sa pam nga deklaratat e dërguarit special Departamentit Shtetit për Balkanin dhe nga deklarata që nëzori vetë ambasada Amerikane, ka një diskordans të madhe me disë mesajëve të dhëna deri në momentin që ne po flasim dhe pritë shmërive që ishin fryrë në Shqipëri. Do me thënë, ne kemi dy javë në Shqipëri që të gjojmë dy ditë para ku vëndit do arrestohet Berisha, një javë para ku vëndit do i blokohen logarit, prisni se do vijë e dhe do bëj namin. Në fakt, po të ledzosh edhe deklaratën që, që bëri uh, e skobari, uh, dhe pastaj që u, u dha me përmbledhur në atë komunikatën që nëzori ambasada amerikane, U thanë dhe njerë lafet e, e përgjithshme a, që prioriteti shteteve të bashkuara ngellet korupcioni, nëse duham të gjejmë me patjetër ditë shka që ka lidhje me berishën që shtetet e bashkuara i qëndrojmë vendimit a, për të dënuar minusit e demokratsis në Balkanin për endimor, a, po ta lidhim dhe ajo departamenti i shtetit berishën një nga gjërat që ka shpallu në ngratër si minusit demokracisë. Pra mund të flasim për disa mesaje të koduara, por jo për një mesaj të qartë eksplicit, ashtu si kurse pritej në Tiran. Pra, nëse mund të bëjmë një bilans të atyre që të shka kemi gjuar dy, dy javët e fundit, dy muajt e fundit, mesajje skobar është në tonalitet, në njërim dhe në fortësi shumë më i butë se sa mesajët lokale që ka dhënë ambasadoria Jurikin. Mosaroni punë e barit, eh, ju do ani po fitoj Berisha, ne nuk shkelim në pëdë, në këtë kuptim, esko barë është një tonalitet më ullët të pakten me deklaratat që ka dhënë dheri në këtë moment që ne po flasim. Oh.